Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja Semi Jaupaj është mjaft aktive në rrjetet sociale ku poston imazhe të ndryshme nga projektet muzikore dhe përditshmëria. Së fundmi ajo ka nisur një bisedë virtuale me ndjekësit e saj në Instagram. Nga kjo, artiste e hitit jetike ka zbuluar se ka mbetur e gojuar në shtëpinë e saj luksoze. Dhe arsye ngujimit të saj është shiu që e bëri atë të nisë dhe bisedën me fansat. Dhe sigurisht nuk kanë munguar pyetjet rreth çiftit Bora Donald. E pyetur se si janë Bora dhe Donaldi, Semi përgjigjet, nga fotoja dukeshin shumë mirë, dhe fruar postimit të çiftit ditën e djeshme në rrjetet sociale. Po ashtu kur i shkërkuar një foto me Donaldin, ajo ka ndarë një nga shtëpia më e famshme për të cilin aktori shkroi me humor. Dhe të mendosh se ke qenë shëndosh. Ndërkohë fansat i kanë kërkuar një bashkëpunim me Yulin Limanin, gjë për të cilën Semi tha se duhet t'ia kërkojnë artistit. Gjithashtu Semi u pyet nëse kënga e saj e fundit është dedikim, dhe ajo tha: "Arti është frymëzim, artistët frymëzohen nga cicërimat e zogjve, nga dielli, nga shiu, nga dashuritë, nga ato të pastra të sinqerta."